Punonjës të shërbimeve të bashkisë Durrës shihen duke pastruar leshterikët e shumë në shëtitoren Taulantia. Bizneset në zonë prej ditësh kanë larguar tavolinat dhe kariget për shkak të motit jo favorit. Është kjo panorama që paraqitej këtë të shtunë në zonën më të frekuentuar të qytetit bregdetar. Si pasojë kushteve atmosferike, në zonë lëvizjet tuajse mungojnë. Dallgët e detit të fuqishme kanë shkaktuar dëmtimin e dërrasave dekoruese të shëtitores. Siç mund të shihen dhe nga pamjet e realizuara mes ditën e sotme, një pjesë e dërrasave janë thyer dhe një pjesë tjetër janë mbuluar nga leshterikët. Ky dëmtim që ndodh her pas here, po shkatëron krejtësisht investimin realizuar në këtë zonë, një nga më të populluarat në qytet gjatë sezonit turistik.